Një vit i pas zakont ka qenë ky, por sigurisht jeta artistike në një formë apo në një tjetër, sikurse e tham, nuk ka munguar. Ka patur shfaqje online, shfaqje në ambiente të hapura. Ju si do ta karakterizonit? Unë besoj që sektori i kulturës, sidomos edhe në vendet të tjera të botës, ka qenë nga sektorët më të goditur, sidomos sektori i artit gjallë, pra, i seksioni i kulturës që është seksioni i artit gjallë, bën pjesë teatri, opera e tjera, zhanre si këto. Sepse në fund fundit në pikpamjen e një teatri online ne mund të zgjidhim diçka momentale, por kuptohet që teatri funksionin e tij, domethënë atë magjinë e tij e ka në skenë. Prandaj dhe quhet art i gjallë. Gjithsesi, jemi përpjekur në të gjitha mënyrat për të krijuar alternativa të reja, siç e thatë edhe ju. Ka pasur përgjithsisht të shfaqje të cilat janë bërë në eksterier këto dy muaj të fundit. Edhe unë vetë jam një nga regjisorët që kam bërë një kërkim të tillë në teatrin e Korçës, pra me trupën e teatrit të Korçës, ku ka se qyteti Korçës ka shumë monumente kulture, edhe është bukur të adaptosh një shfaqje teatri këto monumente kulture. Unë e kam bërë tek Mësonitoria pas vdekjes së Çajupit, pra ishte një shfaqje e ideuar pikërisht për të vënë tek Mësonitoria e Korçës. Po ashtu përveç me e kanë vënë dhe regjisorë të tjerë, dhe përveç pjesës ku ne kemi kërkuar, kemi bërë kërkim për të ndërtuar shfaqjen në eksterier, padyshim kemi punuar edhe online me trupat e teatrove tona. Teatri Kombëtar ka pas një spektakël nga entja deri ditën që ne kemi quajtur shfaqje, repertori faktikisht nga marsi deri në qershor, the show must go on, që ne e quajmë për shfaqja duhet vazhdoj, ku kemi pasur recitime, intervista, shfaqje të repertorit të cilat janë dhënë, janë transmetuar si në televizion, po në Facebook, pra, në Facebookun e teatrit, në live stream. Këtë gjë kemi vazhduar të bëjmë dhe po tentojmë ta bëjmë edhe këtë kohë. Kemi një cikël që e kemi filluar, që besojmë që do jetë shumë interesant edhe pasi të mbarojë pandemia, që është net të leximit të dramës shqipe online, edhe e filluam me një vepër të arshivës Jetë e Natës, që e kam shkruar unë, po jam ngacmuar nga një vepër e madhe e Vedat Kokonës, Jetë e Natës, pra, nga një shfaqje me të njëjtin titull. Dhe do vazhdojmë më tej me rreth 8-9 vepra të tjera, të cilat do t'i lexojmë dhe në eksterier për publik. Shpresojmë të kalojë pandemia sa më shpejt, por do t'i xhirojmë, do t'i japim dhe online për të krijuar për dramën shqipe një lidhje më të fortë organike me publikun dhe ku publiku, të paktën ta shfrytëzojmë, ta gjejmë një gjë edhe shumë pozitive ke kjo pjesa e mbylljes pandemisë, ta bëjmë publikun sa më aktiv në mendimet e tyre për veprat që duhet ngjitur në skenë të dramës shqipe nga ky cikël, pra i netëve të leximit dramës shqipe. Pra pak a shumë kjo është jeta. Dhe kjo është një gjë e mirë, zoti Çuli, që jeta artistike të vijojë, kultura të vijojë me gjithë ditët me një këmbë të çajit, sepse teatri i gjallë është sigurisht. Kjo zvoncon dot. Jemi në kushte, padyshim, jemi në kushte pandemie dhe është e rëndësishme që në këto ditë kopshme të kemi edhe momente të gëzuara, sikurse i dhurojnë artistët, ndonse me shfaqje online sikurse ju përmendët. Megjithatë, teatrot vjojnë të qëndrojnë të mbyllura, ndonse le të themi aktivitetet tjera kulturore siç janë kinemat janë hapur, zoti Çuli. Ju si do ta konsideronit këtë vendim? Dhe pyetja e direkte, a do duhet të hapeshin teatrot kur u mor një vendim edhe për kinemat? Shko, e dashur, unë besoj që tani edhe kinemat, kam përshtypjen që edhe kinemat nuk duhet të funksionojnë më në këtë moment, sepse përderisa vendimi i komitetit shëndetësor është që nuk lejohet grumbullimi më tepër se 10 vetave në një vend, i bie që edhe kinemat, të cilat se nuk mund të ketë kinema vetëm për një spektator. Po. Pra edhe kinemat, unë kam përshtypjen që është e vështirë të ekziston, pra që hapja e tyre të vazhdoj. Edhe ajo që ndodhi, ndodhi për 10 ditë në qofse e keni parasysh. Po gjithsesi po vjojnë hapur. Ishte një 10 ditor, kur masat ne e dim që kjo është e papritur si smundje, dhe nga java në javë mund kemi dhe masat tjera shtrënguse, të cilat sot ne nuk i dim. Dhe t'i futëm një polemike për 10 ditë, nuk më vlen shumë, me thënë drejtën. Kjo që nuk bie dot. Po mi për 10 ditë, po më përpara keni kërkuar, jo e kuptoj. Po më përpara keni kërkuar që teatrot hapen. Si ka qenë reagimet e artistëve nga komunikimet që ju keni vazhdimisht?
grupi juaj në tërsi artistët? Unë besoj që gjithë pjesa e komunitetit artistik është e interesuar që skenat të hapen sa më shpejt, sepse është jeta jonë, është janë vite të quara, muaj të quara dëm. Por kuptohet me përmasat që ka marrë kjo sëmundje për para shëndetit asgjë tjetër nuk është më e rëndësishme dhe patyshim duhet presim me durim të madh, me shumë durim momentin kur kjo histori të mbaroj. Po përsa i përket njerëzve, a kanë kërkuar njerëzit zotit Çuljar Dashësit, ata që duan teatrin, që me zi presin të jenë, të shohin artistët sa më afër, aktorët e tyre, keni, si ka qenë feedbacku i tyre dhe vazhdimisht, merrni kërkesa ose, nuk e di, kërkohen që teatrit hapet, apo ju të kishit këmbullur? Nuk mund të këmbull për një gjë e cila nuk ka lidhje me mua, për ka lidhje me shëndetin e përgjithshëm publik, edhe pra për ju them shumë misisht, mos kërmoni për të kërkuar një polemik me zorë. Unë jam një nga ata njerëz cilët kam dëshiruar që në çdo moment teatri të bëhet pjesë, ose si me thënë, ka pas një moment që kam kërkuar që jo të hapet teatri, por që ne të kemi mundësi të mbështetemi më fort për të zhvilluar projekte në eksterior apo online. Por momentalisht ju them shumë sinqerisht, është shumë e rëndësishme që kjo sëmundje të mbaroj. Do të thotë çdo gjë tjetër pastaj. Sigurisht, këtë duam të gjithë. Jeta, shëndetin mbi të gjitha. Zoti Çuli, nuk mund t'ju pëlqejin të krijoj një polemik. Absolutisht, thjesht opinionin tuaj, lidhur sepse kishte një lloj debati pse u hapën kinema dhe pse jo teatrot. Prandaj edhe po insistoj në këtë pyetje tjetër. Po, e kuptoj. Kjo diferencë ka qenë një diferencë prej 10 ditësh vetëm. A mund të flasim tani për efektet afatgjatë që pandemia do të lërë mbi kulturën, mbi teatrin? Pa tjetër. Shiko, e disi është, ne, do më dhe, si që kemi shumë gjëra në disavantaj, në këtë rast kemi një gjë në avantaj. Ne nuk i kemi teatrin, artin e gjallë, ne nuk i kemi fut akoma në trek. Do më dhe, po të krahasojmë me vendet e tjera që janë në Europa për në botë. Kështu që ata humbasin shumë merë më tepër, sepse janë para të humbura pa fund. Ne vazhdojmë me një sistem në cilin kemi një lidhje vertikale me shtetin shqiptar, me Ministrinë e Kulturës. Dhe nuk mund të flitet për humbje financiare në kuptimin e tregut. Kështu që në këto lloj drejtimin, unë kam një përshtypje madje të ju them të vërtetën, që rreth shtatorit, tetorit, kur unë e mendoj që kjo punë mund të filloj edhe të ekzistoj si më parë, pra ne të qelim salat me kapacitet 100%, se ndofta në mars, nga mars i prilli mund të hapem prapë me kapacitet 20-30%. Por ande ka shtatori, tetori, unë pres vërtet një dyndje shumë madhe të publikut në teatr. Ose të pak të në kjo është ndjeshmëria ime, sepse vërtet ka një hapsirë, ka një hendek, ka një mall të madh për të qenë si dikur, për të ekzistuar si dikur. Kështu që humbja më tepër ka qenë humbja e këtyre viteve, ne kemi humbur në vite, pa krijuar eksperienca të reja artistike, pa komunikuar me publikun tonë, por që është një gjë për Shqipërinë, po ju themë, se nuk e kemi kthyer në biznes ne, teatrin, artin e gjallë. Që unë jam i bindur që do ta rikuperojmë rreth shtatorit, tetorit, me një edhe juve do vini shumë, do vraponi për të ardhur teatri, jam i bindur se na ka marrë malli. Në prill, zoti Çuli, kur thatë që do të hapen, keni një plan për... Me shpres. Keni një plan për vjushmërin se si do të vjoj më tej? Po ne jemi duke punuar, e dashur që do të thotë ne kemi dy premiera që pëthuaj se i kemi paketuar, që janë dy premiera të mëdha, është Koroljani i William Shakespeare, nga William Shakespeare me regjit Altin Bashës, dhe kemi dhe Edmund, një shfaqje tjetër të madhe që e vendosin skenë regjisorët Indrit Çobani dhe Andja Xhunga. Po ashtu jemi për pare një shfaqje për eksterier, do ndërtojmë një shfaqje tipike për eksterier për periudhën maj, qershor, korik, besoj, që do tjetë ferma e kafshve me regjisorët Driada Dervishin. Jemi në bisedime me regjisorin Laert Vasili, po ashtu për të krijuar një shfaqje eksterieri të dytë për periudhën shtator. Pra, ne jemi gati për të dalë me punët tona, me premierat tona, se ne kemi vazhduar punët në teatr. Tani me agravimin këtë javë dhe fundit kemi pasur dhe 2-3 raste të evidentuar në teatr me Covid, edhe për të qenë të sigurt kemi bërë një stopim të provave,
duke dalë në urdhër qeverisë më tepër se 10 veta bashkë nuk lejohen. Dhe kështu që kemi dyshuruar të jemi të kujdesshëm, po gjithë këto muaj ne kemi vazhduar provat dhe jemi gati për të dalë me premierat e reja të teatrit kombëtar. Dhe gjatë këtyre muajve si ka qenë mbështetja e Ministrisë së Kulturës? Po, ne kemi nga periudha e marsit në qershor të vitit të këtij viti, kur u bë bllokimi total në mars, në qershor u zhbllokuan fondet. Dhe ne nuk kemi pasur probleme me Ministrinë e Kulturës, se prandaj më bëhet edhe me këto fonde po. Ka qenë të mjaftueshme. Shikoj, janë fondet që ne kemi, jo vetëm që kanë qenë të mjaftueshme, por këtë rast me thënë të drejtë kanë qenë edhe çik më shumë, sepse ne nuk arritëm dot që t'i realizoj projektet tona artistike. Mm-hmm. Që kemi qenë të detyruar t'i kthejmë shumë fonde mbrapsht në shtet. Fatmirësisht se zakonisht ka ankesa. Po ju shpjegoj. Unë e di që ju nisini nga një polemike e imja për punën e zhbllokimit të fondeve që ka qenë rreth muajit mars. Këto fonde, po ju them, u zhbllokuan rreth muajit qershor. Dhe ne kishim mundësi të përdornim fondet tona. Pra fondet që i akordohen nga qeveria e shtetit, nga Ministria e Kulturës, i akordohen teatrit kombëtar. Jo vetëm ne, por gjithë teatrat e tjera. Dhe ne kemi vazhduar punën me planin dhe buxhetor për realizimin e premierave. Në momentin që ne nuk arritëm dot të nxirrnim premierë, sepse u bllokua prapë nga pandemia, se ne mendonim që do të nxirrnim premierë në tetor, nëntor, atëherë shumë pagesa, të cilat ishin të destinuara për të bërë në këtë moment, për drejtë nuk bëhen dot në këtë moment, por do bëhen vitin tjetër, se këtë vit nuk bëjmë dot shfaqje, dhe prandaj këto janë fonde që quhen nga jerë në shtet, për drejtë fonde të djegura. E kuptoj. Që ne jemi të detyruar t'i kthejmë në shtet, pra nuk e dija ju. E qartë, jo, se e kuptova. Polemika këtë e u them gjithmonë me shumë miqësi, po e keni mendin të nxirrni në gjë në kuptimin polemik, po nuk ka këtu. Fatmirësisht që nuk ka dhe fondet kanë qenë të bollshme. Zoti Çulu, unë ju falenderoj shumë. Kanë qenë të bollshme për të krijuar disa alternativa online, siç është Net Televizimi Dramashipe, dhe që ne nuk kemi nxjerr vërtet premierat, por kemi bërë gjithë kostumografit, skenografit, rekuizitat, të gjitha këto për shfaqjet për dy premierat e mëdha, ne fatmirësisht kemi arritur që me planin buxhetor të realizojmë. Pagesa e njerëzve të cilët janë në shfaqje, krijuesit artistik, si të duhen paguar në shfaqje, me mosdaljen e premierës, për drejtë nuk i paguajmë dot në këtë moment. Dhe këto janë fonde që digjen pastaj dhe i kthehen shtetit dhe paguhen me fondet që vinë vitin tjetër. E kuptoj. Ju falenderoj shumë për këtë intervistë, zoti Çuli. Gjithmirat ju urojmë. Edhe unë gjithashtu, faleminderit juve.